Kryeministri i vendit Edi Rama pritet të zhvillojë një vizitë zyrtare në Serbi gjatë muajit të shkurt. Lajme ka bërë të ditur ministri i jashtëm i Serbisë Ivan Mrkić, i cili ka deklaruar se Serbia është e gatshme që të mirëpres kryeministrin shqiptar zoti Rama për të biseduar, por edhe pse jo për të krijuar një nivel të ri marrëdhënies mes këtyre dy vendeve. Sipas ministrit të jashtëm të Serbisë, agjenda që përfshin këtë vizitë zyrtare do të fokusohet jo vetëm në një bashkëpunim sa më të thellë mes dy vendeve për zhvillim të lartë ekonomik, por edhe në shumë sfera të tjera. Në fakt, vizita zyrtare në Serbi e kryeministrit Rama është diskutuar gjërësisht edhe gjatë muajit dhjetor të vitit që lan pas, kjo për faktin e marrëdhënieve të tensionuara që kanë ekzistuar gjithmonë mes serbëve dhe shqiptarëve. Është hera e parë gjatë viteve të demokracisë që një kryeminist i vendit tonë zhvillon një vizitë zyrtare në shtetin serb. E them gjatë viteve të demokracisë, pasi vizita e fundit zyrtare e zhvilluar nga vendi ynë në shtetin serb ka qenë pikërisht në 23 qershor të vitit 1946, ku Enver Hoxha në cilësinë e kryeministrit të Shqipërisë ka zhvilluar një vizitë zyrtare në shtetin serb. Agjenda e tij ka qenë pothuajse me piketa të përbashkëta me këtë të zotit Rama në muajin shkurt në Serbi, ku do të fokusoheshin zhvillim ekonomik dhe forcim marrëdhënies mes dy palëve, por jo vetëm në fushën e ekonomisë, por edhe në shumë sfera të tjera. Ka interes të lartë në mbar opinionin publik kjo vizitë zyrtare, marr shkas këtu edhe nga marrëdhëniet e tensionuara mes shqiptarëve dhe serbëve. Megjithatë, mbeten për të parë zhvillimet e mëtejshme, jo vetëm përpara kësaj vizite, por edhe pas saj.